la Amazon. Na, na det är inte en påstukapp av det här. Han var koncept med nät med dig. Tjöre Jim, har jag inte hemma då? Om jag inte ska säga spärs på, kol kom vi ändå bara nu på kom tjöre för panna. Nej se, vet du. Vala, punturi jag. Tjöre Jim, pa ljuk då. Nu tar hon sig kolla att kippa inte. Pa ju ne punturi jag kom gjithë, Jim. Edhe kur jam kon me bocin bashk, punturi jam kon. Edhe tash që jam vetëm, punturi jam. Ja, vallohi. Nashta e kon edhe për pora, veç për pora që shto drut falume në bërske pos. Pa i përshkojmë të po e të mësu edhe na. E, halal të kuft. Halal të kuft. Mare atë më zemet vejti qka. Do fëmi mu goni. Po? Nije në peta, ushtu shpendja. Qërë për kujtë shkon menja këtina. Jo, brezim, nuk ushtu shpendja. Të kuj shive jam, kuj shive. Po e thash, mos ushtu shpendja, jo halom të rukët si ne i disë me zënumin. Bësa për ata që si na i disë ka pos gojle, po dhe në kësme, dhe në kësme. Po. Tretë me thonë, i një këta fëmi, adin. Po. E po mbjen me në për skenerit ta. Me të prazem kesh. As përja do pumen. As për do nuse. O me që të... A i ke lyb në i kun në gjime. Ke veta, ke fun me djolin. Ja, mi lyb nuk i kom lyb, veç kështu kum bo laf me ta, po dhe tjaja s'du. Bërë në laf edhe i her, bërë në laf se dën, dën. A i valohi, unë e kom lut, vash po këshyrë me bob dikun. Po gjim, du të me gjithë një mësit. Dhe me që u dikun. Jo, mëre. Ja, po, valohi. E ati mësitit du të me hapë dë pare. Po për që ta ti pritët me i thonë mësitit, me i thonë dikuj se të dhimën pare. Jo, për për e më datë. Se e mësut i vesh me marë e jo me dhonë. Po e drejt me thonë. Pa, ku me dhimën pare. Po e pedi ju në që që aty e ki, valohi, krejt. Po, për e që vesh. Po për e më datë, po. Jo, valohi, jos. Ja, po dhe tja. Hace ko vakt. Te kish po saj djolli jëtë babën pak matë mirë. Ja kisha gjithu në linusët dikun, po valoj është djolli jëtë. Se bre azem, po nuk jam qash buri kesh. Pa i fërt i kesh nuk i, po as fërt buri mirë nuk i. Kuku. Po të thonë këto fjonë në përtamin, po s'kom qa mërë. Në përtamin, edhe pa u kushish. Valoj pes pores i jepi, se... Qështë e kiti zanot atë fargishtin atë. Po? E pështjel ka me. Jo, bre, me veç e kam që është të sa me bosën. Jo, për diçka tjetër, po. E kam si shprehi. Kam thonë që edhe boba jam kishma bo që shtu. Po, a? Po, valoj. Valoj për të skumni, pra, për ty? Po? E, po, ta në gjim kam vete dhe mu pejtina. Ta është edhe skeneri ka njës ka pak që shtu, laj, po për me kisht. Po, a? Po. Qede? Prashe gjem kjo varpune. Nisa me të vete dhe diçka. Mera më donin. Aden, a kene nëjë farë të loshen me zveti ju, ja? Valoj këto ditë e funit jo. Kur e zateti në dhe, e shësë që këgja ilë të mëshyre. Po do ditë ma heret, për do mezja kem posë do të loshesht. Mi lujke do burtë mezjave. Tash, a kështi te. E ka shti beqa, nuk po mëj me ditë. Ja. Veç unë jam shumë i sigur që aj krynë veti së të punë nuk i vato. Qërë, aj pak gjak në zetë toshte, pak i nervës toshte. Mirë po, nuk o burri keqë, të asë shpinë lokën, se ko, asë të sërë të këshia si ko, po, nuk po me gjakë në e. Ja, gjema, kur, nuk e diti që ka kalzu dhe beqa, po zare dhe beqa, ko që është. I ka kalzu zare u habit, si ka ditë pashkujem gurt. E po, se gjema, kur. Beqa o habit e nuk e ka dit ku e ngurt. O gjim. Pa pse? Pa habitet njëri prazem? Ja, nuk habitet për ngurt, meqa ose habitet kërku shesh, po ja e shtyn me qëllim, ja nuk e shtyn. Ja, thosh. Dytëm, atem, që kini ne far problemet madha dhe, aj po punët e one muna me hinër mjetë me ju hitis. I nresim vet në punë të në. One qërdush veç. Te atencione nuk pritoj për ty. Edhe nuk po du kur gjokë se rani.
vesh hakikat po të mirë. O vallahi prita se po të më dola apet aty ku lyp gjith po. Ja ja ja. Harrova të vargur. Ja më shpërot mullini ta. Jo më asfalti. Ora mullini ta lo e betasht. Betasht po është jam ja zi. Është vesh jam ja. E jo ti ajo ti apo. Betasht.